Si the për Erion Veliajn? Si the? E morën zvarrë nga zyra me 8 akuza për korrupsion dhe e çuan në burg. Po, Erioni. Atë në fakt që do të kishin bërë me ty. Si thonte Erioni për ty? Histori suksesi. Goni, na erdhi Goni, na ka hapur, ka ardhur këtu për të na sjellë modelin. Nuk po shpik, po i referohem lajmeve publike të një vizite që ministri për Mirëqenien Sociale ka bërë në biznesin e një sipërmarrësi që kishte ardhur edhe po investonte edhe ministria po e mbështeste. Shiko, burrëria nuk është kusht që vetëm të veshësh pantallona. Se mund edhe të veshësh pantallona, po prap ti për fatin e keq, ashtu siç ke hyrë në këtë sallë në 2017, ta kam thënë shpesh. Ta kam thënë shpesh. Se ma kanë thënë ata që të sollën, si erdhe. Nuk bëhesh dot politikan o Agron duke paguar para për të hyrë deputet dhe duke bërë boost postimet Facebook. Kaq. Kaq. Ngulite këtu. Ngele duke paguar lekët ditë për ditë aty. Je politikani që paguan më shumë lekë për të bërë share dhe booste faqen tënde. Shko, shko, a lek gjaku, aman ti, se ti s'ke faj, se ti lek gjaku i ke, se je i vetmi porta borsa që paguhesh me lek me buxhet shteti. Tani kalojmë në gjëra. Kam drejtë Jozefin këtu. Mos u nxehte ditësh, se e kisha për Lulin. Kjo pjesa e replikës, zonja drejtuese seancës, 2 minutë që më takon për replikën me zotrin. Tani kalojmë tek gjërat që na sjell populli të flasim. Si fillim do kërkoja edhe mbështetjen e secilit prej jush këtu. Do kisha dashur shumë të ishte edhe ministrja, po për arsye objektive nuk është. Dhe ja kam thënë që të jem korrekt me veten, me njerëzit që më ndjekin. Bëhet fjalë për rastin e një vajze 22 vjeçare nga Librazhdi, e cila po lufton me një sëmundje të vështirë autoimune, cirozë autoimune, e cila është e pashërueshme në Shqipëri. Duhet i pranojmë, nuk i kemi të gjitha kapacitetet që ta bëjmë një gjë të tillë. Dhe e di fare mirë që në këto raste nuk mjafton thjesht e vetëm mbështetja e shtetit, sepse do ta bëjnë gjë të tillë me statusin që ka deputeti, t'ja kërkoj qeverisë që të mundohemi të kontribuojmë edhe t'ju bëj një thirrje të gjithëve që nëse keni mundësi ta japim gjithë një dorë mbështetje, siç ndodh shpesh te populli shqiptar. Ta mbaroj o Tritan, të lutem, po një herë të vetme, më një herë të vetme, po të kërkoj. Po pa dakord, më thanë që nuk bëhet kjo Tritan, po të lutem, aman, dakord. Nuk bëhet, ndoshta e ke pas bërë ti kur ke qenë ashtu, po nuk bëhet. Dakord, po nuk bëhet fjalë për këtë Tritan tash. Megjithatë, është diçka që është e vështirë, më thonë që nuk bëhet këtu dhe solidariteti në këto raste vlen për gjithë. Vlen për atë vajzë të shkëlqyer që ka nevojë për mbështetje dhe na vlen gjithëve. Tjetra që ka të bëjë me ligjin për cilin, dy ligjet për cilat jemi mbledhur. Nuk janë thjesht ndërhyrje teknike legislative, por bëhet qartësisht fjalë për një ndërhyrje tjetër në vazhdën e disa ndërhyrjeve që kanë të bëjnë me forcimin e kontrollit ndaj drogave, lëndëve psikotrope, por mbi të gjitha të zinxhir kriminal që qëndron pas tyre. Këto lëndë, drogat sintetike, përbëjnë sot një prej kërcënimeve më serioze për shëndetin publik, për sigurinë kombëtare, por dhe për të ardhmen e gjithë shoqërisë sonë. 4 vite më parë, vitin 2022, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, numri i qytetarëve amerikanë që kanë humbur jetën Nga përdorimi i fentanilit shkonte deri në 100.000. Në 5 vite, nga 2020-ta në 2025-ën, janë 465.000 qytetarë amerikanë të humbur jetën nga fentanili. Më shumë amerikanë humbin jetën nga fentanili sesa amerikanët e vrarë gjatë Luftës së Dytë Botërore. Dhe këtu citova sekretarin amerikan të shtetit me shifrat që Shtetet e Bashkuara kanë bërë publike dhe ky është dhe shkaku dhe arsyeja që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, i ka shpallur luftë karteleve, i ka shpallur luftë edhe të gjithë atyre vendeve të cilët me vëmendje apo pa vëmendjen e tyre furnizojnë prodhuesit e këtyre drogave me lëndën e parë, me lëndët psikotrope, që të na kuptojnë dhe qytetarët ore për çfarë janë mbledhur përfaqësuesit e popullit sot për të diskutuar. Jemi disku, jemi mbledhur për të diskutuar për një prej çështjeve që është sot shqetësim global. Se si drogat sintetike janë vrasësit më të mëdhenj të jetës së të rinjve dhe të qytetarëve në mbarë globin. Shqipëria është prej vitit 2024 anëtare e Koalicionit Global kundër drogave sintetike. Një anëtarësim që na vendos në përgjegjësitë e koordinimit të përbashkët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me të gjithë aktorët e tjerë në sfidat që na presin. Unë besoj shumë që opozita sot do t'i votojë këto dy projektligje, sepse janë ndër ato raste kur vendimmarrja jote mund të shpëtojë jetë, ku ndalimi i përdorimit të këtyre apo i qarkullimit të tyre apo hyrjes në Republikën e Shqipërisë të këtyre lëndëve, sikurse jo vetëm në Shqipëri, po mbarë Europën, Amerikën e Veriut, është e njëjta qasje. Unë besoj që ju e kuptoni rëndësinë e këtyre dy projektligjeve, pa dyshim për efekt edhe të faktit që vijnë këtu si pjesë e një paketa e paketës ligjore që synon përmbushjen e detyrimeve që vijnë nga kapitulli 24 i procesit të anëtarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe reflektojnë standardet më të mira të BE-së për kontrollin e drogave, po mbi të gjitha të prekursorëve të drogave. Pra, droga ka prekursorë të cilët duhen parandaluar. Zonja e zotërinj deputetë, ndërsa flasim për drogat e dimë fare mirë që ajo pjesë e shoqërisë që është më vulnerabil në këtë aspekt janë të rinjtë, janë fëmijët. Dhe e kam thënë dhe vazhdoj ta them, pavarësisht pozicionit që mbaj, qoftë në qeveri, qoftë këtu në krye të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, është detyrim i Ministrisë së Arsimit, është detyrim i Ministrisë së Brendshme dhe i gjithë aktorëve të tjerë që të rrisim sigurinë brenda perimetrit të shkollave. Një prej kërcënimeve më të mëdha të rinisë kudo në botë edhe në Shqipëri janë pikërisht rënia në grackën e shpërndarësve të lëndëve narkotike. Dhe lëndët narkotike janë të shumta, nuk është thjesht vetëm droga tradicionale që njohim, që është vrasëse, po janë dhe këto lëndë të cilat sot me ligj të Kuvendit të Shqipërisë shpallen të paligjshme. E në këtë aspekt, në kuadër të kësaj sigurisë në shkolla, unë bëj pjesë ndër ata që mendojnë një lloj si presidenti francez Macron apo së fundmi dhe kryeministri spanjoll Sanchez se një prej rreziqeve më të mëdha që përballet sot rinia janë dhe rrjetet sociale. Personalisht do ta votoja me shumë kënaqësi një vendim që duhet marrë në konsultim të gjerë, por sipas asaj që po bëhet tani më një trend në vendet që marrin përgjegjësi dhe Shqipëria ka dëshmuar se merr përgjegjësi, është ndalimi i rrjeteve sociale për fëmijët nën 16 vjeç. Biem të gjithë dakord këtu, të majtë e të djathtë, po kur na duhet të biem dakord te kafja, nuk biem dakord këtu në sallë, për fat të keq, që rrjetet sociale për fëmijët nën 16 vjeç janë një kërcënim. Sepse edhe këto lëndët narkotike, edhe droga, shpërndahet përmes rrjeteve sociale. Krijohen ato network-et dhe fëmijët bien në grackën e shpërndarësve të lëndëve narkotike. Unë mendoj që asgjë nuk kanë për të humbur fëmijët nën 6 të rinjtë nën 16 vjeç në Shqipëri, nëse ne i krijojmë një mburojë të aksesit në gjithë atë vulgaritet, gjithë atë kriminalitet që u shfaqet në çdo moment para syve, ndërsa sapo hyn në një rrjet social. Dhe qeveria shqiptare i ka bërë disa hapa të konsoliduar në këtë aspekt, i ka kërkuar kompanive që i ofrojnë këto rrjete sociale, jo vetëm Meta apo TikTok-ut, por dhe çdo lloj forme tjetër që të rrisin monitorimin në gjuhën shqipe, në mënyrë që nëse nuk i pengojmë dot me ligj, siç po e bën Spanja, siç po e bën Franca, siç e bëri Australia, të paktën të kemi instrumentet e duhur për t'i mbrojtur të rinjtë, fëmijët nga ky kërcënim. Faleminderit shumë.